Në numrat e abonentëve të kompanisë One, kjo kompani ka dërguar dy mesazhe. Në mesazhin e parë, kompania One njofton abonentët e saj se kushtet e përgjithshme të kontratës së pajtimit janë përditësuar dhe hyn në fuqi në datën 1 mars 2024. Sipas këtyre kushteve, duhet të shpreheni me shkrim brenda 30 ditësh nga marrja e këtij njoftimi për tërheqjen pa penalitete nga kontrata e cila hyn në fuqi në datën 1 mars. Ndërsa në mesazhin e dytë, One Albania njofton se kushtet e përditësuara të kontratës së pajtimtarit përfshihet edhe drejta operatorit për të aplikuar ndryshimin mesatar vjetor të indeksit të çmimeve të konsumit në përputhje me publikimin nga Instituti i Statistikave, pra Instat. Për këtë arsye, ne do të kontaktojmë me dy numrat që kjo kompani ka lënë në shërbim të klientëve, numri 142 dhe numrin 123. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam një abonente e juaja dhe para një jave më ka ardhur një mesazh. Kjo SMS është për të informuar se kompania në bazë të normës inflacionit mund të aplikojë ndryshime në të ardhmen. Por që do të keni një ofertë të dypare praktikisht nëse do të aplikojmë këto ndryshime në çmim. Kur thoni në të ardhmen, kur është fjala se këtu ka një datë? Në datën 1 mars. Po. Po tani çfarë duhet të shkruaj? Jo, do të keni ende një pritje, këtë do të njoftoheni para praktikisht. Kur vjen njoftimi i dytë? Brenda datës 1 mars. Po pas datës 1 mars, nëse unë nuk e kam shkruar këtë, çfarë më ndodh mua? Ti e shpranoni automatikisht kontratën e rë. Dua të di, çfarë ndryshime do të bëhen? Në çmim, pra. Do të bëhen ndryshime në çmim. Sa do jetë? Sa është përcaktuar? Do të bëhet një rritje në vlerën 4.8%, po dhe kjo nuk është e konfirmuar ende, duke qenë se është duke u prezantuar abonente si procedurë në bazë të kërkesave të tyre të procedohet dhe me këtë gjë. Pse do të bëhet kjo? A nuk quhet kjo një prishje e kontratës në mënyrë të njëanshme? Jo, kjo është një përgjithësim i kushteve të kontratës në mënyrë të njëanshme, jo prishje. Do me thënë është në mënyrë të njëanshme? Po, pra ne dhe po prezentohet. Unë jam një abonente e juaja dhe më ka ardhur një SMS përgjithësimin në telefonin tim. Është një mesazh informues që ende nuk është vendosur, por është thjesht informues dhe i ka ardhur të gjithë abonentëve me numër që janë aktualisht me kontratë që ju informon që mund të ketë ndryshime në të ardhme për ndryshimin e çmimit në kontratë. Por që ende nuk është marrë si miratim, kështu që do vjeni në pritje të një konfirmimi të dytë nëse do të aplikohet apo jo të ndryshim. Kompania ka vënë një datë që është data 1 mars dhe pas kësaj date, nëse unë nuk shkoj dhe në më shkruaj, kam penalitete. Tani mund ta di. Nuk ka asnjë problematik në lidhje me këtë pjesë, sepse siç e thash do të informojni edhe një herë me një mesazh të dytë nga ana e kompanisë, kjo është pa problem. Është thjesht një informacion bazik që u jepet të gjithë abonentëve për pjesën e datës, pa problem. Nuk do bëhet asnjë lloj ndryshimi pa ju informuar si më parë. Por çfarë po bëhet ky përditësim? Do ketë ndryshim të tarifave? Se kuptoj si mesazh. Ndryshim të tarifës së kontratave. Dhe sa do shkoj tarifa? Ende nuk është marrë si konfirmim, është thjesht një informacion. Që edhe mund të bëhet edhe mund të mos bëhet. A nuk është ky një prishje e kontratës në mënyrë të njëanshme? Po, sipas mesazhit po. Po, siç të informova, do jeni në pritje. Vetëm te mesazhi i dytë, atë do të merrni si të mirë qenë. Ndodhem tek kompania One dhe pikërisht tek zyra qendrore të kësaj kompanie për të pyetur lidhur me mesazhin që u ka ardhur shumë qytetarëve për përditësimin e kontratës së tyre. Atëherë unë jam Angela Gjeriti, gazetare dhe gjatat në MC në televizion. Ne kemi denoncim nga disa qytetarë. Atëherë do vjot në çdo herë që bëmë të kërcon një kërkesë, të qërë më kërcon një nevojit e të dojë përgjishim. Po ja pra unë po ja u them, kjo është informacioni që unë ka marrë të marrë, ku ndryshon, kërkesa me shkrim, unë me të pyetje do të përgjishim. Sepse kërkesa që ju keni mund t'jenë specifike, por përgjur disa departamente njëkosisht. Kështu që kërkesa adresohet aty ku duhet. Si çdo person tjetër që kërkon informacion, klient, jo klient, adreson një kërkesë këtu dhe do marrë përgjigje, protokollon kërkesa dhe do marrë përgjigje. Ti po testoni abonentët tuaj apo çfarë po ndodh? Zonj, ti mund të jesh kushdo që mund të vijë këtu dhe të bëj një pyetje e cila është në tarin kompetencën e dikujt tjetër për të përgjigjur në Van Albania. Ti lërë të dhënat tua, për çfarë interesohesh kërkesën dhe do marrësh përgjigje. Shumë e thjeshtë, ne kemi departament caktuar që janë përgjigjur për këtë pjesë. Dhe me komunikim me mediat. Të kërkoj
Atëherë, këtu ka ca procedura të rregulla që ndiqen në rrugë zyrtare, jo në verbale. Më kupton? Kështu që të lutem, nëse jeni interesuar për informacion, dhosa formularin, shkresën, çfarë duhet, jepni numrin protokollit të shkresës. Po sigurisht sa më shpejt e mundur. Sigur se e dëgjuat, e vetmja mundësi për të marrë përgjigje lidhur me mesazhin që u ka shkuar abonentëve të kompanisë UAM për përditësimin e kontratës, të lëm një kërkesë për informacion, ne e lam kërkesën, ky është numri i protokollit. Ngjelemi në pritje të kthimit të përgjigjes nga kompania UAM. Ndodhem sërish tek zyrat e kompanisë celulare UAM Albania për të marrë përgjigjen e kërkesës për informacion, të cilën e dorëzuam në datën 7 shkurt të vitit 2024. Shkojmë të shohim nëse e kemi një përgjigje. Si e? Erdha, pritat më merja të përgjigjen, siç më thatë sa më shpejt, por pritat dje, edhe më thanë që jemi duke shkuar të japim një përgjigje. Duke? Duke marrë me këtë. Po sa, e sa ditë duhet të pres? Se pjesë nuk merrem. Nuk të them dot unë domethënë se sa mund të presësh. Sepse ju ishit këtu kur më thashë se sa më parë ti dhe mund do ta dërgoj. Momentin që unë dashë të letrën. Po. Thash që e kam çuar me prioritet tani departamenti merret me pjesën tjetër. Okej, tani bie kur të vi unë, pas një javë prap. Nuk më domenia. Kam përshtypjen se më shpejt do të vi një përgjigje. E atëherë ne po presim. Po s'besoj se pritja është pafat. Pafat, po them, ti më the një javë, më thash. Më pak se një javë. Okej, faleminderit, mirupafshim. Sigur se e dëgjuat, ne erdhëm sërish për të marrë një përgjigje lidhur me kërkesën tonë për informacion dorëzuar në datën 7 shkurt të vitit 2014. Sërisht nuk e kemi një përgjigje sepse kompania celulare UAM Albania ka vendosur që të ndryshoj tarifat në mënyrë të njanshme. Atëherë janë dy mesazhe që kanë ardhur nga kompania UAM për gjithë abonentët e saj me kontratë. Kjo është një mesazh që i ka ardhur të gjithë këtyre abonentëve për zgjidhje kontratën në mënyrë të njanshme nga ana e UAM-it. Pra, edhe kur abonentët kanë një kontratë një vjeçare, dy vjeçare, varet si i kanë nënshkruar kontratat, UAM-i tani me pretendimin e instatit, i thotë klientëve që ju hajdeni tek unë të zgjidhni kontratën, ose nëse nuk e zgjidhni, do të tarifojmë ndryshe si pas instatit. Por ndërkohë nga ana tjetër, kompania UAM nuk i ka thënë asnjë klienti në mesazh që ka çuar se sa do të jetë kjo rritje, ndërkohë nga ana tjetër, rezulton që vetë kompania UAM, nëse klientët do t'i shkonin kompanisë UAM për të zgjidhur kontratën në mënyrë të njashme, nuk dhe apranonte, madje dhe kërkonte edhe pagesën shtesë pra drejnë e përfundim kontratës. Kru që jemi, unë mendoj që jemi në abuzim të ligjit dhe në shkeljet kontratës. Ta është e drejt kjo nga ana ligjore? Nga ana ligjore nuk është e drejt për shkak sepse kompania UAM duhet respektonte kontratën. Kontrata ka një detyrim për palët që është një vjeçar apo dy vjeçar dhe se cila palë duhet respektoj kontratën. Kështu që jemi në kushtet që në zgjidhje të njanshme. Në zgjidhje tërësisht njanshme dhe të padrejtë mbase po formohet ndonjë oligopol këtu me kompaninë tjetër, nuk di ç'të them, por është jo ligjore. Por qytetarët duhet patjetër të shkojnë të nënshkruajnë kontratën për ta zgjidhur sepse do të rriten tarifat. Pra UAM-i me këtë lëvizje po bën atë që quhet rritje tarifave, por duke mos ia thënë se sa do të rriten. Pikën e tjera. Se të përë. Në të mesajit që nga arru për shumë në të rëtë. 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 Në të r
Po, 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 po